E di që do shkoja shumë larg me këtë parashikim, po është një tezë që hidhet nga analist gazetar, apo edhe në Kosovë ka nisur të flitet nga kundërshtarët e Kurtit. Njëherë ndodhi që politika ndërkombëtare solli një largim të Kurtit kur ai ishte kryeminist. A rrezikon postin e tij Kurti, a rrezikon një dorëheqje, një largim përsëri nëse vazhdon me të njëjtin ide dhe sistem në veri? Po në qovë se ne nuk kemi kuptuar që Peshë e Shtetet Bashkuarat Amerikës, Senatus dhe EBS ka indikim shumë të matë në jetën, pozicionin, angazhime tona politike, nuk kemi kuptuar i që ka një shprej në Amerikë, do në që është pak banale, po nuk do të apërdor këtu. Pesha e se cilit vënd nuk është ajo që ne i veshim vete, se është ajo që është realisht. Dhe ne në qovë se mendojmë që do thënë në Departament e Shtetit, në Kongresin Amerikan, në Shpinë e Bardhë, Departament Mbrojtjes apo Shërbimi Inteligjente diskutohet çdo ditë se çfarë bëjnë shqiptarët apo individët shqiptar e kanë shumë gabim. Ardhënjet individuale janë krejt përkohshme. Interesat e Amerikës janë interesa në raport me rajonin e Ballkanit, janë interesa gjeopolitike. Dhe për fatin e keq ne asnjëherë si kemi analizuar drejt se kush janë këto interesa për t'i dhënë kuptim edhe vlerë. I kemi marrë mirëqenë. Shqipëria e mbështeti antarësimin e Shqipërisë NATO sepse donte që në këtë pjesë të Ballkanit kishte një peshë dhe një prezencë amerikane dhe të NATO-s për ta shkëputur nga ndikimi i qasjeve tjera që janë si Kina dhe Rusia. Ka po të një shqetësim sot për të shkëputur vendet tjera. Dhe ne në qofë se nuk kemi partner në këto lëvizje, ne vetëm zvoglojmë veten tonë dhe nuk kemi peshë në atë që duhet kemi. Po ose jo, ju, po shtoj, ndjes, mbaroj. Ne jemi vend antar i NATO-s. Dhe në këtë situatë e kam thënë dhe përsërisë, kryenisi i Shqipërisë dhe presidenti i Shqipërisë ka detyrimi të forcoj boshtin e vendeve antare të NATO-s në rajonin e Ballkanit. Për parë se diskutojmë me Buçiqin me këto tjetër, ne duhet ndërtojmë një marrëdhënie permanente për çështjet e sigurisë në rajonin e Ballkanit. Që do të thotë që ne duhet patjetër të kemi një qendrim në NATO të përbashkët të diskutuar paraprakisht me vendet e Ballkanit, Sloveni, Kroaci, Malizi, Maqedoni e Veriut, edhe përfshirë Kosovën. Dhe më tepër ndërtojmë edhe mundësinë e organizimit ushtarak të përbashkët nivellet për do në të kryuar një loj deterance, do në ushtarake dhe politike në rajonin e Ballkanit. Loj force e angazhushme në një kohë caktuar, duke qenë tillë ne bëjmë më të mëndshëm NATO. Shqetësimet për atë që po ndodh në veriun e Kosovës nuk e ka vetëm Shqipëria, e ka shprehur Kroacia, po jo. Të njëjti shqetësim do të ka dhe Slovenia. Nëse Malizi është bërë pak të perceptoj, do shqetësoj këdo për rreth, nuk është çështje vetëm... Edhe në momentin tani, janë proaktiv. Për fatin e keq, kemi një malzi ndryshe nga i që ka qënë. Po Turqia, po, Prishtinë ka qënë heshtur? Jo, Turqia nuk është e heshtur, Turqia ka pas problemet e veta, Turqia kërkon që të negocioj. Po edhe ne shqiptarë, themi, nga kohë e otomanizmi dhe për shkak të raporit që ka rama në do shumë Turqia. Turqia peshën më të madhe të investime ekonomike ka sot në Serbi, nuk e ka as Shqipëria, as Kosovë. Ka shumë më tepër në Bosnjë, në Serbi, pra, dhe ky është një tregus interesash, ekonomia, energjia, janë sot element të rëndësishëm të sigurisë dhe marrëdhënie diplomatike. Ju personalisht do të ishit pro apo kundër tërheqjes së katër kryetarëve të komunave? Unë jam pro çdo gjë e cila do ta rikthente situatën në një situatë qetë ku të mundësoj vazhdimi i marrëveshjes së orit dhe pastaj kjo duhet bërë jo me vendime të njëanshme, por një diskutim institucional të forcave politike të Kosovës, ose ajo që duhet dhënë si zgjidhje është një marrëdhënie e përkohshme për të arritur një zgjidhje permanente me Serbët e Kosovës. Pra, shiko, ti themi gjëra se përmendët ju në rastin konkret, rastin e Belerit, se ne i kemi këto absurditete. Ne nga pikpamje ligjore ofrojmë çdo lloj mundësie për pakicat e minoritetet tjera të tjera, ku na vjen na djeg pastaj për interesat politike themi jo, por nuk na duhen më. Ose i fusim burg ose i përzëm, kjo nuk ka sens. O do bashkëtojmë ose do bashkëtojmë. Në qoftë se do bashkëtojmë, duhet bashkëtojmë në rregulla dhe funksionalitet të plot, kushtetues, institucional, por këto idete kushtetueshmërisë, sovranitete absolute e tjerë, në një vend që është bërë antar i NATO-s, apo do të bëhet antar i NATO-s, është në negociata për BE-n, apo do të bëhet pjesë e BE-s, sovraniteti është shumë më tepër relativ sa që mendojmë ne. Krahasimin me Belerin, besoj që Ramës nuk do t'i dukej e pa qëllim të apo ushtria zero kërcënim nëse do ta kishte në kufit Shqipërisë, është pak e çuditshme kjo. Nuk do të kam në një aspekt, do dhënë, sepse shikoj për shumë që ne na vjen ndjenja e dashurisë për kombin, jo atëre kur duhet, pa atëre kur s'duhet.
Edhe prapa së kësaj ndjen dashurisë për kombin e fshehim interesa politike, nuk fshehim interesa tona kombëtare. Se cënim më të madh interesa kombëtare është kur ti për qëllime të cilat janë të interesit kombëtar siç janë ndarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian apo procese të rëndësishme për Kosovën. Çfarë bën? Ti minon me gjëra të pavlefshme, të cilat nuk kanë atë relevancë që kanë këto qëllime. Do të thonë, mënyra për të zgjidhur problemin e marrës nuk kishte ajo mënyrë. Mund kishte 100 mënyra tjera. Mënyra për zgjidhur problemin me katër komunat të Kosovë nuk është thjesht fakti se duan po zbatoj kushtetutën apo jo. Zbatoj atëre kushtetutën. Shko me forcë dhe futi atje. Jo, po punojnë nga shtëpia tani. Sot punojnë nga shtëpia sot. Jo, përveç asaj, ajo që është thjesht është një gjë. Ti nuk mund t'i thuash KFOR-i dhe NATO-s më garanto normalitetin dhe sigurinë në veriun e Kosovës, dhe nga ana tjetër thua që do thonë shiko, unë nuk po e pyes as NATO-n, as Shtetet Bashkuara të Amerikës për veprimin. Po bëj zgjedhje dhe po vazhdoj deri në fund me kushtetutën. Unë kam vërtet një vlerësim shumë pozitiv për zotin Kurti. Jo, po mendoj që zoti Kurti dhe zoti duhet patjetër sot vlerën dhe forcën e vet ta tregojnë një herë në raport me klasën politike në Kosovë. Dhe pastaj së bashku negociojnë për ato që janë të rëndësishme për Kosovën. Ne të gjithë jemi kalimtar në politikë. Jo vetëm politikë, por edhe në jetë. E rëndësishme është gjurmën që lë për të bërë atë që është më e mira, sidomos kur vjen te interesi kombëtar. Nuk ka mundësi që në momente të tilla kaq të tensionuara, kur gjithë mfal edhe po i rikthem, pse ka këtë interes Amerika për Serbinë sot? Se ka dashuri për Serbinë, ka interesa për ta tërhequr jashtë influencës kineze dhe influencës ruse. Dhe duke që ashtu, dhe ne duhet jemi pjesë e këtij qëllimi, sepse është interesi jon që sa më pak Rusi, sa më pak Kinë të ketë në Ballkanin Perëndimor, sa më shumë interesa europiane apo të NATO-s, aq më mirë është për ne shqiptarët. Ne kemi pasur orientimin ton drejt boshti, NATO-s dhe BE-s, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Dhe ne duhet patjetër që të shikojmë këtë lloj politikash.